ju përshëndesin nga dyqanin tonë në Korçë. Festat e fundit po afro, kemi vendosur të vëmë disa durata. Durata e parë është aparati Simplex Plus i kompanis Nocta Macro, i cili ka një teknologi shumë të avancuar dhe që më minti e shumë po kurues. Durata e dytë është lavjesi tonë London 1 me ambalazhimin e ti dhe me librin e ti udhëzues. Gjithashtu dhe librin tonë në gjuhën Shqipe të zotit Klanti Samaras, i cili është shkrimtar dhe arkeolog grek. Këtë libër ju jepet durat është në gjuhën Shqipe. Ai shpjegon shumë qartë skica shkëmbore dhe moneta, të ilustruara me figura. Për të marrë pjesë në giveaway ton, ju lutem të ndiqni udhëzimet tona në përshkrim i videos. Ju faleminderit. Faleminderit.